Të gjejmë formulën edhe të një komponimi tjetër kimik të përbën nga joni i amonit dhe joni i bromit. Kationi i amonit është 1+, por duhet të dim valencën ose ngarkesën elektrike të jonit të formuar nga atomi i bromit. Nëse shikojmë tabelën e sistemit periodik, ku numri i grupit tregon se atomi i bromit i duhet një elektron për të kompletuar shtresën e tij të jashtme. Kur të merr një elektron, atomi i bromit bëhet një jon negativ me ngarkesë -1. Shënojmë çdo njërin prej këtyre vlerave mbi simbolin e bromit dhe grupit të amonit. I kryqëzojmë këta numra në mes tyre duke injoruar shenjat plus ose minus dhe thjeshtojmë numrin 1 dhe kështu fitojmë formulën e bromurit të amonit.